Kriza e migrantëve që ka përçar vendet anëtare të Unionit është në fokus të samitit të shteteve të Bashkimit Evropian në Bruxelles. Në diskutimet ku merr pjesë edhe Turqia, shqyrtohet propozimi që refugjatët nga Siria të transferohen nga kampet turke drejt vendeve të BE-s, sipas një skeme vullnetare pranimi, duke ndalur kështu edhe udhëtimin e rrezikshëm të tyre drejt Greqisë. Sipas një marrëveshje të muajit të kaluar, Ankaraja ra dakord të strehojë refugjatët në kombim të 3 miliardë eurove ndihmë financiare dhe lëshimeve politike. Lufta kundër terrorizmit dhe mënyrat për të forcuar kufijtë e brendshëm të vendeve të Unionit dominojnë gjithashtu punime dyditore të samitit, pasi u zbulua se të paktën dy prej sulmuesve në masakrat e Parisit përdorën rrugën që ndjekin emigrantët për të mbërritur në Francë. Por ndërsa liderët europian përpiqen të gjejnë mënyrat për përballimin e fluksit të emigrantëve, në disa vende vijojnë protestat kundër ngritjes së qendrave pritëse për ta. Në qytetin holandez Geldermalsen, protestuesit u përplasën me policinë, e cila arrestoi disa prej tyre. Së bashku me Gjermaninë dhe Suedinë, Holanda është një ndër destinacionet e emigrantëve që synojnë shtetet e pasura në veri të Europës.